Coca-Cola ishte investimi i parë i huaj me emër të madh në Shqipëri në fillim të viteve 90. Sakt. Kur nisi më saktësisht? Familja Buzi është prodhuesi i Coca-Colas që nga 1960-ta. Ndër të parët në Itali? Ndër të parët edhe në Itali. Kur hyri Coca-Cola në Itali? Pas luftës së dytë botërore, imagjinoj. Pas luftës së dytë botërore filluan të hapen fabrikat e para dhe ne ishim fabrika për riminin. Që nga 1960-ta. Në 1960-ën, le të themi, ishit prodhues dhe distributori Coca-Colës në Itali. Po si erdhët në Shqipëri? Pas riminit, pas sukseseve në të gjithë Adriatikun dhe të punëson, kompania Coca-Cola i propozoi bashkëshortit tim të parë Sergio Buzi Sicilin, dhe që nga 1975 ne jemi prodhues në Sicili. E dal 1975 noi siamo bottler. Edhe në Sicili? Sakt. Ndaj ne përfaqësojmë 10% të faturimit të Coca-Colas italiane. 10% del fatturato Coca-Cola italiano. 10% të gjithë Coca-Colas italiane? Po. Në vitet 90, Muhtar Kent që në atë kohë punonte në Vjenë dhe më pas u bë presidenti Coca-Colas ndërkombëtare, por në 90-ën ishte në Vjenë dhe punonte për kompaninë Coca-Cola për zhvillimin e saj në vendet e lindjes. Ish komuniste? Po. Që nuk lejonte Coca-Cola për gjatë kohës. Nuk ishin shumë të lumtur. E di që shumë nga ne e përdornin Coca-Colën si një zbukuruës si për mobiljeve? Këtu më vinin pak nga Greqia, por kryesisht nuk ishte. Ne e dinim si diçka... Si shampanjë. Dukej si diçka, ishte normalisht një simbol i kapitalizmit. Muhtar në thirin nga propozoj, ua propozoj dhe kolegve tanë prodhues në Greqi, ua propozoj turqve. Por gjithçka vare nga qeveria shqiptare. Pero, tutto dipendeva dal governo albanese. Ishte qeveria shqiptare që zgjidhte partnerin sepse në atë kohë mund të bëhej vetëm si joint venture. Da ishte qeveria që do vendoste. Dhe presidenti Berisha që sapo ishte zgjedhur në 91-shin, vendosit na zgjidhte. Fu decise noi. Fjodhi italianët. Si pas meje, a ishte larkpamës, synonte një partner europian. Përëndimor, Europian. Po, Europën. Pasi Greqia nuk ishte ende pjesë Europës, dhe unë, pavarësisht se isha një grua në një vend le të themi mjaft musliman, të vija këtu ishte edhe pak sfidë. Venire qua è stato un po' una scommessa. Kur erdhët për herë të parë në Shqipëri? Në 1991-shin dhe fjeta në shtëpinë e Enver Hoxhës. Ah, ju fjetët në shtëpinë e Enver Hoxhës? Nuk ishte hotele, nuk ishte asnjë hotel. Ishte vetëm hotel Dajti, por pothuajse i shkatruar i standardeve. Por nuk mund të flijej, nuk ishte i përdorshëm. Mund të më thoni për shtypjen e parë kur keni zbritur në Shqipëri? Një vend vetëm 45 minuta larg Romës në fytyrim. Le të fillojmë aeroportin, i cili nuk ishte aeroport. Ishte një dhomë më shumë. Ishte tamam si kjo rrugë, vërtet. Me lopët, me qendë. Dhe aty për aty mendova, a bëra mirë? Dhe në fakt bëra shumë mirë. Dhe kur keni filluar me prodhimin? Pra, na u deshën 2 vite për të lidhur joint venture, nuk ishte lehtë, nuk ishte ligje, nuk ishte ligj ndërtimi. Nuk ishte asgjë. Ishte një zbresti, nuk ishte ligje. Pra, të bësh një joint venture, nuk që e lehtë. Qeveria na dha tokën me qira për 99 vjetë, sigurisht që ne bëm pjesën tjetër. E noi naturalmente abbiamo fatto tutto il resto. Por pjesa me gjatë ishte pjesa burokratike. Më kanë ndihmuar shumë, duhet të them të drejtën, që nga Berisha, Aleksandër Meksi që ishte kryeminist në atë kohë, sepse në fakt kishte shumë vështirësi. Ata donin edhe investimin e parë, le të themi që ishte simboli i huaj, simboli i kapitalizmit. Ka pasur një kombinim të dyfisht. Ka qenë investimi një familjeje supermarkës italiane me një markë globale ndërkombëtare, pra ishte kombinimi perfekt. Më kujtohet që kur ish kryeministri i Maqedonisë në vitin 1999, dhe kur kaluam këtu ai u habit pak dhe pa si një mrekulli, tha, ah, Coca-Cola,
është një flamur shumë i mirë për Shqipërinë. Më kujtohet ai takimi shumë argëtues. Isha rreth 19 vjeç dhe ne ishim në familje me Dajan dhe Kristina me zhvillimin e planit të biznesit, me kthimet e investimit. Pra, gjithë rrugëtimi gati dhe qartësisht ishte një moment që duhet të vendosej të shkonim apo jo. Dhe si ishte vendimi? Kristina tha me vendosmëri, do ta bëjmë. Hajde forca, shkojmë. Si va? Në fakt Kristina shtypi butonin. Bërritët dhe filluat prodhimin në mars të 1994. Më në fund arritëm të nënshkruanim këtë joint venture, filluan punimet dhe për 87 ditë ndërtuan fabrikën. 87 ditë e gjithë fabrika? Pjesa më e vështirë ishte shkatërrimi dhe heqja e 5 bunkerve që kishim. A, kishte bunker këtu? Po. Në territorin e Coca-Colas? Dhe ky është ndërtim që e keni bërë 27 vjet më parë, 28 vjet më saktë. Po. Po tani, ç'vend zë Coca-Cola në prodhimin kombëtar shqiptar? Për sa i përket Giros, jemi ndër kompanitë e para, në 30 kompanitë e para kombëtare e të gjithë sektorëve. Mendoj se në vendin e 22. Por normalisht, doja të pyesja, pas këtij vendimi që Kristina kishte thënë, shkojmë, hajde të shkojmë. A justifikohet tani ky vendim? A jeni të gëzuar për këtë vendim që keni marrë? Më quajtën të çmendur për 10 vite. Më dhe më pas? Është një kompani që është rritur në mira vështirësi, sepse Shqipëria pas komunizmit doli shumë keq, kështu që vazhduan punën në atë realitet. Dhe gjithashtu një gjë shumë interesante, që në krishtlindjet e viteve 90, të gjithë u habitën, pasi ju, një biznesmene, le të themi e pasur, shkuat në një kombinat të kohës komunizmit, të gjithë i shkatruar dhe ndërtuat atje një shtëpi. Sepse është e bukur, është majgjepse. Po pse zgjodhët kombinatin? U dashurova me kombinatin. A qëndron gjithmonë aty kur vjen? Gjithmonë. Dhe a je e lumtur? Shumë. Më pëlqeu si strukturë, më pëlqeu që ishte pjesë e zyrës së një kompanie tekstili, uniformash dhe çdo gjë tjetër. I kam gjetur të gjitha dokumentet, fillimisht të rusëve, më pas të kinezëve, të cilat i kam luajtur të gjitha. Kjo është dhe historia e Shqipërisë. Pastaj Kristina kujdes për restaurimin, kështu që bëri një restaurim të patëmet. E pash, është një nga shembujt e parë të një restaurimi absolutisht profesional. Duke ruajtur nga originaliteti maksimumin që mund të mbahej. Ndërkohë, kam parë flotën e makinave, është e gjithë elektrike. Janë disa nga rrisitë e kompanisë. Pse e zgjodhët këtë? Ka edhe stacione karikimi këtu. Këto janë i hap të Volkswagen. Ato furnizohen nga karikuesit tanë dhe me ato që kemi me Bashkinë e Tiranës. Sa makina keni? Janë 76. 76? Të shpërndara me disë Tiranës, Durrësit dhe Kavajës. A janë të gjitha elektrike? Janë të gjithë elektrik. Kanë një ndikim shumë të mirë në mjedis, kjo ishte ideja. Absolutisht, pra janë 260.000 ton dioksid karboni më pak çdo vit dhe ne donim të jepnim Shqipërisë një mesazh të rëndësishëm. Po, edhe mjedisit. Kemi edhe 150 të tjera për të kthyer në elektrike, të cilat do t'i kthejmë kur të kemi karikues të disponueshëm në të gjithë vendin, kështu që ne do të jemi gati. Pra pak a shumë do të kemi 250 makina të gjitha elektrike, duke u bërë kështu kompania e parë që përdor vetëm makina elektrike. Sa kohë ju duhet? Varet se sa kohë duhet bashkive që të na garantojnë praninë e karikuesve. Ky është problem, sepse dhe unë me familjen përdor një makinë elektrike, por problemi është me karikuesit. Sepse nëse shkojmë në jug, në Vlorë, dhe përpiqemi t'i karikojmë... Për karikim nuk mundet, duhet një ligj. Por ju jeni gati, dhe më pas keni bërë dhe një investim në panelet fotovoltaik. Por dhe normalisht nuk përdor një energjinë elektrike të blerë nga OSHE-ja. Është e gjithë çatia. E gjithë çatia? Ne kemi një sistem fotovoltaik 2 megawatt dhe kjo mbulon 15.000 metër katror.
dhe sa përqind të prodhimit mbulon? 62% të energjisë së nevojshme. 62% të energjisë që ju nevojitet e prodhuar nga fotovoltaikët? Po. Kush e ka bërë instalimin? Një kompani shqiptare. Shqiptar? Vendas? Po. Pikërisht. Jeni e kënaqur? Shumë e kënaqur. Kanë bërë punë të mirë? Një punë të shkëlqyer. Dhe do vinë edhe në Itali. Kompani shqiptare që vjen në Itali për nevojat tuaja? Po, për fabrikën tonë në Sicili. Për fabrikën e Coca-Cola në Sicili. Po pse gjetët një kompani shqiptare dhe jo një italiane që është më pranë? Sepse kemi bërë një tender në Itali ku patjetër përfshihej edhe kjo kompani. Ndërkohë që ne ishim shumë të kënaqur me punën që kjo kompani bëri për ne në Shqipëri. Ata ofruan një trajtim më të mirë në kohë, në çmim, në cilësi dhe jemi shumë të kënaqur me këtë zgjedhje. Dhe morët këtë kompani shqiptare. Por kjo në 1901-shin nuk mund të besoj. Pa tjetër, duke parë edhe eksperiencën shumë të mirë që bëm me impiantin në CCBS, eksportuam këtë eksperiencë të mirë në Sicili. Po, normalisht, ky mbulim prej 62% të nevojave energjetike të kompanisë suaj, sa do të ishte nëse krahasoj çmimin e instalimit të impiantit fotovoltaik me çmimin e energjisë elektrike? Pra në sa vite ju keni bërë kthimin e investimit? Është vlerësuar kthimi në 6 deri në 7 vite. Dhe për sa vite amortizoi ky investim? Dyku në 10 vite, sigurisht me disa mirëmbajtje. Shumë interesante. A mund bëjmë një xhiro në fabrikë? Unë kam qenë këtu 27 vite më parë, për inaugurimin. Atëherë isha një gazetar i ri. Ka ndryshuar shumë gjatë kësaj kohe. Po kjo përse përdoret? Kjo është preforma e shishës plastike 1.5 liter. Oh, pra kjo është shishja e madhe që ne shohim. Kjo bëhet shishe. Pra po më thoni që kjo është shishja 1.5 litrësh e Coca-Colës. Kjo është preforma e shishës plastike 1.5 liter. Si që tha më parë, është e gjithë materiali virgjër, por 100% i riciklueshëm. Ndërkohë që performat 0.25 liter dhe 0.9 liter është totalisht i bërë nga shishe të ricikluara, pra i ricikluashëm dhe i ricikluar. Brandi ndaluar për shqiptarët e periudhës komuniste. Krejt ironikisht, Coca-Cola erdhi në Shqipëri si e para kompani ndërkombëtare, që tashmë është ndërruar në një sipërmarrje familjare me kilometër zero. Një studim i kryer nga SDA Bocconi School of Management vënë duke veçanërisht impaktin ekonomik dhe social të kompanisë, që në vitin 2019 gjeneroi një vlerë prej 26.9 milion eurosh, ose e thënë ndryshe, sa 0.19% e PPB-së së vendit. Kompania e cila në fillimet e saj e nisi aktivitetin me vetëm 20 punonjës, numërojnë sot 2800 vende pune, nga të cilat 342 punonjës të brendshëm dhe 2458 vartës jo direkt, përmes zinxhirit të 410 furnitorëve krijon një impakt ekonomik, duke influencuar në punësim me një mesatare për çdo 16 persona të punësuar në Shqipëri, një prej tyre është pjesë e zinxhirit të Coca-Cola në Shqipëri. Krahas impaktit ekonomik, CCBS ka ofruar edhe një sërë investimesh me impakt social e ambiental, duke reduktuar mbi 1500 ton dioksid karboni të emëtuar çdo vit, ose e thënë ndryshe, aq sa punë do të bënin çdo vit mbi 80.000 pemë matur në ajrin që thithi. Është e vërtet që keni filluar të ndiqni politikën e plastikës së ricikluar? Çfarë do të thotë kjo për ju? Absolutisht po. Do të thot pra që në format 0.25 liter dhe 0.9 liter përdorim plastik të ricikluar, pra shishe që rikthehen në shishe. Dhe çfarë impakti ka kjo në ambient? Duke mos përdorur material të virgjër, krijon një impakt qarkullues pozitiv në ambient. A do të arrisni usasinë e këtij materiali?
Ne kemi për qëllim që gjatë 3 vjeçarit të ardhshëm të kalojmë të gjitha shishet tona plastike në 100% repet. Është pak a shumë e njëjta metodë që përdorni dhe në Itali? Në Sicili përdorim repet për 0.45 litër, ndërkohë që i gjithë grupi ynë është duke përpjekur të gjejë një front të ri për lëndën e parë, diku afër për të mundësuar një kalim të shpejtë të të gjithë formateve tona plastike në 100% repet, pra shishe që kthehen në shishe. Por në Shqipëri ka diçka. Ne duhet të rikujtojmë të gjithë qarkun e riciklimit, duke vendosur edhe përdorimin e diferencuar të mbetjeve. Pra dhe aty ka shumë për të ndërtuar dhe urojmë të na jap një mundësi për të mbledhur shishet e plastikës të përdorura në Shqipëri dhe përpunuar duke i rikthyer në shishe. Kështu krijojmë edhe një kulturë për brezin e ri, për të kujdesur të mos hedhme të urinat në çdo vend, por dhe të krijojmë një fond të materialit për të ricikluar. Pra të mbledhim shishe plastike dhe nga materiali i tyre të krijojmë shishe të reja. E da quelle fare nuove bottiglie, quindi signorina Buzi, sì. Për të sqaruar, rezina për repet ndodhet vetëm në pak vende dhe vjen nga Indonezia, Turqia, Gjermania dhe Holanda. Janë ende shumë të pak ta vendet që bëjnë këtë rezin të veçantë për repet. Në pothuaj se pas 30 vitesh, zonja Kristina, jeni lumtur që jeni në Shqipëri? E kënaqur dhe për investimin? Shumë e lumtur. Shpesh me vete them, si kur të mos e kisha bërë, do kisha humbur të gjithë këtë mundësi, këtë eksperiencë jetë, këtë pasion për Shqipërinë. Do njerë zoti, apo iniciativat private, të dërgojnë në disa vënde që bëhen pas vëndyut. Faleminderit. Grazie tanto, Bisa. Grazie.